me datë të 11 mars, që e kujtimi të 11 marsit 81, ditën kur në Kosovën tonë do të fillojnë demonstratat e pranverës e mamë, kur bitë e bijet e Kosovës, filluar në Prishtinën tonë, duke prioritur kuzimshëm, Kosova Republikë, trekë që punon Beogradin dhe tonë, Republikë kushtetu, jam e hatër, jam e luftë, Pollok e Gorak, Kosovë, një jam, jemi Shqiptarë, e jo Jugoslavë. Jemi sigur se kur themi se demonstratat ishin në rjedhim i domosdoshëm i veprimtarisë atëtare të grupeve të atëhershme ilegale të themeluara në ligjilen e 100 vjetorit të lidhjes së Prizreni në vitet 1978-1979 në bazamentin e të cilës do të jenë pas Adem Demaci dhe kolosi ilegales me Tush Krasniqi. Kur rol të bazavëndësueshëm do të luaj shteti jam Shqipëria me udhëheqësin e saj Enver Hoxhën. Ky rrugë ishin e mia atëherë. Dy rrugë kishim ne atëherë, rëbrin në një Jugoslavinë e satrapi Tito, ose rruga me Shqipëri. Ne s'mund të ishim me regjimin Titis Jugoslavë, se historia në kishtë mësuar, se gjatë vitëve 76-78, nga Toplica, Vranja, Kushëmlia, Prokuplja, Leskovci, afër 300.000 shqiptarë visën me 90% të banuarët me shqiptarë ishën të buar nga barbaria sërbë. Nga dokumentet e kohës, delëse me dy luftra botërore, dhe sidomos pas luftet dy botërore, për Turqi u dërguan mbi 700.000 shqiptarë nga Kosova në Maqedoninë. Se vetëm nga vitin 1912, 1976, në viset tona të kushtuara në Jugoslavi, u zhdukën fizikisht mbi 277.000 shqiptarë. Kujtojmë luftën me Shaban Bolushës, masakrën e Tivarit e tjera. Se gjatë sundimit i tisk nga terrori, plumbi, helmi, bajoneta, u zhdukën mbi 70.000 shqiptarë. Shqiptarët jetonin në varfëri, pa porsi të madhe, me kostët lartë të jetës, pushtetje në Kosovë, kryesisht në duar e kolonëve serbë të malazesë. Dhe ishin natyrshëm e Shqipërinë, se kishim një gjakë, kishim një gjumë, ishim një kopi ndarë, pa drejtësisht në 5 shtetë. Se politika zyrtare e Shqipërisë me forcë ishte nënën tonë, duke mbrojtur me gjuhën e fakteve të pakundërshtueshme të drejtën e popullit tonë për të jetuar me dinitet në trojën tonë. Kujtojmë këtë rast shkrimin e zërit të popullit të datës 8 prill, pse u përdor bomba politore dhe tankë kundër shqiptarëve në Kosovë. Njoftohet opinioni shqiptar ndërkombëtar lidhur me trajtimin në mënyrë më mizore, armiqësore dhe brutale të demonstruese dhe kërkesave të drejta të popullit tonë në Kosovë. Kongresin e 8 Partisë Punës Shqipërisë, të mbajtur me 1 nëntor 1981, u dhesi shtetit shqiptar Enver Hoxha kishte deklaruar. Kësimi tani ishim i marrëdhënies midis RPS-së Shqipërisë dhe RSP-s, është pasojë e veprimeve shoviniste të autoritetit Beogradit, ndaj popullsisë së Kosovës dhe nxitjes nga ana e tyre të një fushatë të re armiqësore kundër vendit tonë. Zgjidhja e gabuar e çështjes së Kosovës filloi në mbledhjen e dytë të Këshillit Nacional Antifashist Shtrimtar të Jugosllavisë mbajtur në Jashtë në nëntor 43-s. Kur vizat shqiptare në Jugosllavi u përdorën si një mjet për të rregulluar problemat toksore të federatës, veçanërisht Serbisë, Maqedonisë të marrin zi. Demonstratat që u bën në mars dhe prill këtij viti dhe kërkesat e rrishme të demonstruesve i u dha një dush i rënd dhe i përgjakshëm nga ana e sistemit shoviniste serbe dhe jugoslave. Shqiptarët në Jugoslavi me demonstratë bashkëore kanë kërkuar që gjendja e tyre pushtetuese, ekonomike dhe sociale, kulturore përmirësohej brenda ligjit federatës. Ne kemi mbrojtur dhe do ta mbrojmë atë të ardhmen pjesën e kombit shqiptar që jeton në trojet e veta në Jugoslavi dhe kjo nuk është ndërhyrje në punë të mbretërisë. Kjo është e drejtë e pamundshme.
të ndëruar pjesmatës, për të qenë pjesë e radhëve të ilegales, ku luaj me jetën dhe vdekjen. Ishte kushtuar rëndësi të madhe virtyteve të mira të individit, besnikërisë, guximit dhe adetarisë. Jo gjithkush mund të antarësohej në radhën e organizatave ilegale. Cilësisë ishte kushtuar rëndësi e madhe, e jo sasisë, siç bënin subjektet legale. Duke ndjerë këtë orientim tonin drejt, pushteti shovinist jugoslav do të zulet me gjithë potencialin e moshën ushtarake njerëzore në rinin e Kosovës. Zyrtarisht komunikohet për 11 tëmrat, vendoset pushtet politor ushtarake njerëzore në rinin kosovare. Dhe përkosen me mira të rije të reja të cilat vërëresh u bën batë torturave njerëzore në burgje, në gjykime mbajtën qëndrimet e njëtës, duke u kthyer nga të akuzuar në akuzues. Do të pasoj koha diferencimeve në çdo lëmi tjetër, largimi nga shkollimi, mosimdhënia, largimi nga vendet e punës e tjera. Dënimet janë prej 1 deri në 15 vite. Në këtë kohë, në Kosovë, ishte e domosdoshme çështja bashkimit të organizatave ilegale në një front gjithpopullor për Republikën. Hapin e parë, përrecimin e kësaj teje, e ndërmori organizata marxiste leninistë të Kosovës, OMVK. Në verë të vitit 81, Komiteti Drejtuesi i organizatës, Vitajet Hyseni, Mehmet Halizi, Nezir Myrtaj, shpërndan tezat për formimin e Republikës së Kosovës, me titullin Teza rreth frontit popullor për Republikën e Kosovës. Përpunimi këtyre tezave do të jetë bazamenti një vërtetari të ngjeshur atëtare si në Kosovë ashtu edhe në Marken. Kujtoj se vetëm 10 ditë pas demonstratave gjithë popullore të 1 prillit 1981 në Prishtinë, Kadrizeka, pasi kishte konsultuar me shokun brenda vendit, nga Zvicra kishte shkuar në Gjermani dhe ishte konsultuar me Yusuf Kërvallën dhe Ibrahim Kërmendi, lidhën në organizimin e demonstratës e parë me 11 prill 1981 në Berë. Me njëra pas kësaj, pasuan edhe demonstrata tjera në Zyrit, Gjenevë, Shtutgart, Düsseldorf, Frankfurt, Bruxelles e tjera. Me këtë demonstrata, nisi të realizoj ideja Kadrizekës për një organizim të pavarur nga ambasadat Jugoslave. Mirë po, ndjekje dhe vrasje si shta më lartë nuk do të mbyllën vetëm në teritorin e Jugoslavisë, por edhe në Mërkin, ku punonin e jetonin shqiptarë. Atë natë, me 17 janar rreth orës 1982, rreth orës 22, u vra në Prirë, nga Udba Jugoslave, tre eroni, Jusuf e Bardosh Bervalla, e Kadri Zeka, mund momentin e kuruzimit me sukses bashkimit të organizatat të tyre atëtare, kur bashkë me punëtorët dhe mërkimtarët përgatiteshin për të kujtuar një vjetorin e agimeve të asaj pranvere, demonstratën e vitit 1981. Vrasja, do lërë pasoja të para dhe nga dalësim e vështësit të shumëta në rrugën e Lirisë. Sa prej që ishte skena e demonstratës e 11 marsit të 82 në Prishtinë, kur e gjithë masa, plot dhendje e minigojë të rejste, Jusuf, Kadri, Bardosh, Jusuf, Kadri, Bardosh. Në dokumentet e LPK-s, të shkëruar dhe të publikuar thuhet se me 17 shkurt në Turqi, Sabrina Usella dhe Abdullah Papashkica, me sugjerimet e ambasadorit Shqipëris, Zotit Bujar Hoxha, i cili ishte marrur direktiva nga Udhëheqësi i Shqipërisë Enver Hoxha për përkujdesjen ndaj grupeve ilegale, dhe këta së bashku shpatën formuar lërën së shëjëllë. Kurse me 15 maj, Gjafer Shatri, grupi i tretë politik, deklaron hyrjen në lërën së shëjëllë. Bashkëtetarë në rrugë. Vitet 1982, 1985, do t'jenë vitet mobilizimit dhe ristrukturimit të radhëve të lërën së shëjëllës. Krah i fort i kësaj lëvizje do t'jenë profesori Fazli Veliu, Ali Ahmed, Ibrahim Kelmeni, Emru Shemajë, Gafur Elshani, Muhammed Kelmeni, e tjerë, kurse mbrenda vendit do tjenë, Recep Mala, Noi Berisha, Zia Shemsiu, Ilas Kadovo, e tjerë. Sërish, Udba Jugoslave godet radhët organizuar. Me 11 janar 1984, vritën veprimtarët Recep Mala, Noi Berisha. Pas një luftet të pabarabartë disa orë që bie në fushën në nërë,
veprimtarë të mëdhej e të pasëvënsueshëm në rrallët e ilegales. Me këtë akt heroik, për herë të parë, i treguam politikës serboslave se ta shëtutje do të përgjigjemi edhe me armë. Njësi speciale policore serbe thuhej në këtë betejë i udhëheqte rezervë. Sjellim për pak çaste një pjesë të aktivitetit të nxjerrë nga proces verbal në televizis. Është viti 1985. Nga jashtë, me një vendim të posaçëm të qendrës ekzekutive, në Kosovë u fut një ilegal, i cili kishte disa muaj që ishte larguar prej aty, Ali Ahmeti. Ai kishte marrë detyrën të ndihmonte në krijimin e një strukture të përbashkët organizative, politike e luftarake në Kosovë. U deshën më shumë se 3 muaj bisedime, takime, debate, shikime dhe rishikime programesh dhe platformesh, bisedime të përsëritura dhe së fundit, pas një kohë shumë të gjatë, përpjekjesh në Kosovë u krijua për herë të parë një organizatë unike atëtari legale. Të gjitha grupet, organizatat u bashkuan, u shkrinë në OVLK. Si mbas projekt statutit, organi më i lartë i OVLK-s ishte Komiteti Organizativ, kurse sekretari i Komitetit Organizativ ishte organ u dhejshë drejtues politik dhe organizativ dhe përbëhej prej 5 vjetësh. Gjabir Morina, sekretar politik, Bashkim Mazreku, sekretar organizativ, i cili është prezent dhe përshëndes. Febila Drofi, sekretar për qëshë u shtarapë, Gjabit Haziri, sekretar për propagandë, informim dhe shtyp, Bajram Limani, sekretar për sigurim në pasër. Ali Ahmeti u saktua në drejtimin dhe përkrimi në lidhe më strukturale që në pronin e përëndim së bashku me Mrush Gjemani. Në vitin 85, emri nga lërës e shëjo u shëndrua në LPRK. Po në këtë vit, në 1985, formuat qilin dhe përëkës në përbërje Adem Jashari, Samir Gështaku, Jakub Nura, Nuradin Gështaku e tjerë. Të ndërruar pjesmatës, vite që pasuan të tjenë vite të angazhime më të sukseshme të organizatës. Kemi mbledhjen e parë të përgjithshme tregtore mbajtur në korrekt 1987 në Zvicër, Sankt-Gallen, Zürich, Telemann, me 17 dhe 21 nëntor 1988 do shpërthej në Kosovë protestat një javore me kërkesën për liri e republikë që do të paralizojnë tërë Kosovë. Dhe po ashtu shpletojnë pjesë nga procesi verbal i LPK-s. Në enar vitit 89, si pas vendimit Komitetit Drejtues të Kosovës, ilegalisht u futën Ali Ahmeti e Adin Abasi, që ndruan në Kosovë nga janari deri në qershor 1989, u morën me organizimin e grevave të minatorëve, të studentëve dhe të popullit. Shtabin organizativ dhe teknikën për përgatitjen e traktorëve e kishin në Obilisht, në shtëpinë e familjes Said Krasniqi. Kurse shtabin qendror, si që thoshin, e kishim në Divjak, në shtëpinë e vëllait të Nezir Zove. Në këtë shtëpi, mbajtën konferencën e parë të Lëvizjes Popullore, deklaronte vetë Ali Ahmeti. Veprimtarët të dalluar të këtyre viteve do të jenë Afrim Shintia, Fadil Vata, Adem Jashari, Sabri Kishmari, Beadin Halashi, Ahmet Haqiu, Arif Seferi, Binak Berisha, Ramadan Avdiu, Bardyr Mahmuti, Halil Selimi, Hasan Ramadani, e shumë të tjera. Shok dhe primtar të vujtjet për bashkëta. Po ashtu, formohet një sektor ushtarak një kuadrë të LPK-s, viti 1989, ku dhe primtarët Ahmet Haqiu, Ali Rishani, Said Krasniqi, Shaban Muja, Arif Seferi, në organizimin dhe financimin e kryesit tekes në LPK-s, sigurojnë armë, municione dhe pajisje ushtarake, si edhe pajisje moderne për propagandë. Me 23 mars 1989, në ndryshninë e armëve iqet autonomia Kosovës, si rrjedhim kemi demonstratat në tërë Kosovë. LPK në Zvicër, në lidhshmëri me gjendjen e krijuar në Kosovë, thret mërgjitarët në demonstratën 2 javore, nga 19 maj deri në 2 qershor, para selisë OKB-s në Gjenevë. Në tëtor, 1989 në Baden e Olten, në Zvicër, do të mbahet mbledhja e dytë e përgjithshme e LPK-s. Delegatët nga Kosova do të jenë Fadil Vata, Ahmet Haqiu dhe Arif Seferi. Armiku do të na ndjekë këmbë këmbës. Kështu, në Kosovë, pas demonstratave me sukses të atyre ditëve, me 2 nëntor 1989, në Bregun e Diellit në Prishtinë, rrethohen nga forca serbe drejtuesit e LPK-s.
afrim shqitia dhe farif Adliu, ku pas një betejë disa orësh bie në fushën e nderit. Në Kosovë, kishte pasur, që nga vitin 1989, 186.000 shqiptarë burgosin, ndërsa mbi 508.000 shqiptarë ishin kaluar në portuar të sigurimit të Udhëve si Kosovë, afër 300.000 kryesisht gjaneria shqiptare ishin rrëtisur në mërgjim. Vitet 90, është peticioni në shkruar drejtuar kuvendit të Kosovës për shpallur Kosovën Republikë, ku një rëndësi të madhe do të luaj Gjermanë Fetale. Organizatorët kryesorë të pajtimit gjashtë në vitin 1990 do t'jeni, po ashtu aktivistët e lëvizjes popullore të Kosovës, si Adem Grabovci, Hadhe Shalës, Mirvete Dreshe, Ibish Njeziru, Naser Veliu, Nuri Ezekën, e tjerë. Të ndërruar bashkëdëtarë, me 23 dhëtorë dhe të nëmë formohet lidhja demokratike e Kosovës. Dhe shumica shqiptarëve të Kosovës u antarësua në këtë subjekt, të cilin e udhëheqte doktor Ibrahim Europa. Një parti që në start me dyshime për lëvizjen popullore të Kosovës, sepse ne kishim informata se Jusuf Buqovi, bashkëpunëtori i UTB-s dhe Mehmet Kraja, korrespondenti i gazetës ushtarake Jugoslave, ishin në cilësinë e nismës dhe themelimit të kësaj partie. Ne, Këshilli i Lëvizjes Popullore të Kosovës, Këshilli i Rrethit të Suarekës, do të marrim në mbledhjen prezente të Hysen Gekës dhe do të delegojmë në Prishtinë tek profesor Recep Çosja, Hysen Gekën dhe Ilas Katollën për të njoftuar për këtë çështje. Ne në parim ishim kundër politikës pacifiste të LDK-s me politikën e tyre të qullë bazanën dhe sërbisë. Dhe cila tashmë e njohur për masat bërë një varkë takimesh e deklaratash në të luftës e të lirisë. Si që ishim takimet me satrapin Milošević e qeverin e Beogradit, përfaqësuesin në rusë që në metin në 9 maj papën e MKJ. Por, me këtë rast po veqojmë se nga zetën Puha Ditore të 10 tetorit 1998, në intervistën e dhanë për Jirzhi Dinzbir, Ibrahim Rugova e konsideronte u që këtë turpin më të matë të Kosovës. Kurse me 31 mars 99, në një kanal të TV-s italiane, bënd të fire për bombardimin dhe sumin e forcave të NATO në Serbinë. Politika e LDK-s në ato vite dhe blokimi fondit të qeverisë Kukoshe janë temë në vete që do të nevojitet një studim tjetër për një rast tjetër. Por LDK, edhe pse kaloj kora të vështira atë vete dhe viteve që pasojnë, mbijetoj. Dhe ju bë kratë qyshje skontare, ruajti karakterin e një levizje me bazë të gjërë, e hapur për të gjithë adetarët që duan Kosovë. Tetorin e 91-ës, madhë mbledhja 3% me LPK-s me mirë të Drenicës. Paliri nuk ka demokraci ishte motë të LPK-s. Dhe dhe të merët një vendim i rëndësishëm për fillimin e aksionit Korabi, që nërkupton të stërvicin e luftetarëve në Shqipëri për luftrat e armatosura. Në ushtrime në ato stërvite do tjetë dhe i madhe Adem Jashari. Në fillimit e vitit 1991, nga LPK-ja u kërkua një takim me Ramiz Ali, kryetari në shtetë shqiptarë, ku në takim do t'jenë Gjavit Haziri, Ahmet Haqiu e Gjavit Halifi. Dhe që shkruan profesori Shaban Sinani, Ramiz Aliu me thiri mbrenda në mësat. Këta qenë kanë shumë zjafë. Janë të vendosur dhe se të gjojnë ku të thuash dhe jenë më të matur e më të mënduar kur veprojnë. Ramiz Alia më dha një numër telefoni dhe një numër të leksi që mundi ndër ti përdorja për lirë. Në vazhdimësi do të kemë takime me udhëheqjen e Shqipërisë. Me 1993, Fadim Veliu, Emuri Shemajli e Gjavit Halili takohen me presidentin atëhershëm Shqipërisë Ali Berishën. Dhe po ashtu në kohën 1998, kryesia e organizatës në udhëheqjen e të madhe Bedris Lami me ftesën e shtetit shqiptar do të takohen me presidentin e Shqipërisë Recep Medani. Takime të cilat do të çojnë në mbarvajtje të veprimeve shtrimtare të atyre viteve. Të ndërruar shumë, vitet 93 për LPK-n është viti më rëndësishëm me një rëndësit veçanë. Kemi mbledhjen konsultative në prill 93-ës në kollaret të Kërqovës, nga i cili takim urqua rezolucione si pas të cilat,
Le plëkëm mbështet gjithë aksionet të armatosurat kundër pështuës, të pranishëm të tjetë, Gafurën Shani, Ahmet Haqiv, Ali Ahmeti, Behadin Allashe, Ramadan Plana, Hysen Beka, Elias Katolde, Ramadan Avdiu, Gjeradin Gashi, e tjetë. Kemi themelimin e fondit vendlindja tret me kryetar të pavdekshmin Jashar Salim dhe në kryetar Gjemajt Fetal, fond dedikuar luftës dhe shlirimit. Për herë të parë në këtë proces përpat mësohet se i deleguari nga Këshilli i Rrethit Traovesit në mbledhjen e 4 përgjithshme do të jetë dhe magjistër Ukshin Hoti, politikologu i madh, ministri i punëve të jashtme të Kosovës i diplomuar në Harvard Shëval. Prej 28-29 kore 93, në kodrën e tij më mbahet mbledhja 4 të përgjithshme në PKK. Në mbledhje merrin pjesë Xhavit Aziri, Ramadan Avdiu, Mehmet Bislimi, Halil Selimi, Adan Aslani, Gjemaj Luti, Guzimtar Labinishti, Mustafa Krasnici, Isa Krasnici, Gjelatin Bashi, Fatme Brashori, Gadega Jashvendit, Ilegal Ishin, Fatime Tiu, Emru Gjemajni, Beqer Beqa, Sabri Kishmari, Bilal Sherifi. Kërësini në PKS e përbënën Gjavit Aziri, Bajru Gjemajni dhe Emil Krasnici. Aprovohen rezolucionet si pas të cilët, lufta armasotësur duhet të ishte prioriteti me primëve të PKS, emri në PRK ndërrohet në PRK. 1993-95, pjesë të këshillave të LPK-s në Kosovë, si në Skënderë, Vllogof, Klin, Ferizaj, Prishtinë, Prodhujev, Suarez, Prizren, Raoves, Malishev, Deçan, Çakov, Pej, Gjilan, Kërqov, Tetov, Shkup, Kumano, do të shëndrohen në pjesi të para të armatosëve. Veprimtarët që përkushtuan punës kushtarake ishin Aita Sani, Gjelatin Gashi, Sokol Pashoz, Fatmir Lima, Dërmiq Gashi, Selim Gashi, Bajram e Kurser Suleimani, Sejdi Sejdiu, Recep Selim, Hysen Geka, Ilas Kadolli, Muharrem Dina, Qerim Kelmeni, Adrian Krasnici, Jonus Musliu, Shaqer Shaqir, Beqir Limani, Ismet Suleimani, e shumë të tjerë. Të ndëruar pranishëm, rëndësit në atyrës veçanë ka një mbledhje në Arab, ku pas një diskutimit gjatë në kryesi në mbledhje në 17.9.1994 në Aratës Vitrës u pranua propozimi që kjo forcë shtarake që organizua dhe pulliqe nga LPK-ja të emroj ushtria qëlirimtare e Kosovës. Dhe pashtu, vendosi që të qëj komunikatën e parë për shtyp në emrë të UQK-s. U vendos që komunikatët të kishtë numri 11. Në këtë mbledhje, merrin pjesë vetëm 5 me. Fatli Veliu, Emru Gjemajni, Ali Ahmeti, Gjavit Haliti e Gafurën Shani. Qenë nga këtë moment, deri në hyrje në trupave të NATO-s me Kosovë, e gjithë veprimtaria e angazhimi i Lëvizjes Popullore të Kosovës ishte tek sensibilizimi faktorit ndërkombëtar për të drejtën e luftës sonë për liri, që kishin mendime të kundërta me ne. Për shembull, sjellim vetëm një rast, rastin kur ministri i punëve të jashtme të Gjermanisë Klaus Kinkel thot: "Pavarësia është ëndër ataviste." Dhe në rast shpërthimit luftës separatiste në Kosovë, atëherë Gjermania nuk do t'ju përgatitet. Dhe çfarë doni ju më shumë se autonomi, kur politikanët në Kosovë nuk po kërkojnë më shumë? Por Themila Droci, militanti i orëve të para të Lëvizjes, derisa mbante greve në Urisë në bënd të Gjermanisë, ju përgjith flak për flak Klingeli. Dhe i thonë, ju të tri, çdo që mund të në ndaloni, por që të vdesim për shlirimin e Kosovës, këtë nuk mund të në ndaloni kur, edhe si kur gjithë Evropa të pasojë të gjithë. Vdekja për lirinë e Kosovës do të ishte fati im më i madh jetësor. LPK-ja, tërë potencialin e saj politike fizike, do orientojmë në luftën për lirinë. Gjatë muajve shkurt e maj, qëshorë, me organizimin e LPK-s, përkatësisht, sektorit të veçantë të lidhjes, shumë dhe primtar të saj me përvor, ju pashkan gjithën ushtrisë qëlirimtare të Kosovës. Ndërta ishtë të mëdhejt Femi e Gjev Ladroci, Ismet Jashari, Agim Bajrami, Sejdi Sejdiu,
Evrosh dhe Majlë, Hashim Thashë, Ramush Haradime, Azem Syga, Gafur Elshani, Adem Grabozi, Fatmir Lima, Shukri Buja, Haji Shale, Sabri Kishmari, Samir Ushtaku, Ilas Kodra, Selim Krasniqi, Metuj Senuni, Avdim Muja, Halil Qadrapu, Agron Gërvala, Imri Ilazi, Demir Demiri, Cena Liqkaj, Muarem Dina, Reshat Salia, e tjere. Pjesa tjetër e LPK-s u bën mbështetja kryesore, politike, diplomatike, financiare e logistikës për UÇK-n. Si, Fadli Veliu, Ali Ahmeti, Profesor Hasan Haxha, Bedri Islami, Javid Haliti, Seydi Gega, Yashar Salimi, Javid Hoxha, Bardyl Mahmuti, Ramadan Avdiu, Recep Halimi, Faik Raci, Beqir Beqa, Ramadan Plana, Gjevat Kabashi, Javid Bajraktari, Muarrem Elshani, Gjita, Recepi Përdemaj, Sahit Krasniqi, Agush Buja, e shumë të tjera. Emblem e lavdishme e historisë sonë shqiptare është epopeja e prekazit 5, 6 e 7 mars 98 me komandantin Bas Adem Jasharin e Krye, ku për lirinë e Kosovës do të flijohen 47 vetë, ranë për të mos vdekur kur. Linja dhe rritja UÇK-s i ka dhënat e dhimbshme të saj. Me 31 janar 97-s bie në fushën nderit me armë dorë dhe Sahir Bajaziti, Edmond Hoxha dhe Akif Zeynullah. Pastaj, në betejat e zhvilluara u vran dhe shokët të mdhej, si Adrian Krasniqi e udhëheqësi i logjistikës Ilir Konosheci Mërgini, Muj Krasniqi, Bedri Shala, Bekim Berisha Beja, Luan Haradine, Femije Gjevla Drovci, Ilat Skotra, Gjemal Fetao, Ismet Jashari Komandant Kumanova, Gjavit Bajraktari, Fetak Gega, Avdi Muja, e shumë të tjerë. Themi se lufta e përgjakur UÇK-s me formacionet sërbe me 24 formacionet e saja paramilitare e policore në Shkarake, me afërsisht 50.000 trupat që ishin në Kosovë, dhe dëbimin e mësë afër 20 milioni të popullatës e Kosovës dërguar në Shqipëri dhe në Maqedoni, soldi pashmangshëm fillimin në konferencës rambujës shkurt natën nëmës, si dhe ndërhyrjen e NATO-s e marrëveshjen e Kumanovës 10 qëshor 99. Me këtë u realizua një pjesë e programit të LPK-s. Kemi vequar, dhe është domosdoshmërisht e nevojshme të përmendim, se organi i Lëvizjes Popullore të Kosovës, Zëri i Kosovës, pa cilën asë do të mund të mendoj plasimi të vërtetës në botë, ku ishte i vetmi burim dhe i vetmi zëj i veprimtarisë fillimtare. Kur redaktorët e saj, Mustaf Gjemojni, Beqir Beqa, Bislim Elshani, Adnan Aslani, shumë tjerë, bën të pamundurën për të shpërndarë vrejzët e drejtës dhe të vërtetës. Gjatë luftës, krah i djavë i Zërit të Kosovës do të formohen dhe Agjencia Alarmeve Kosova Press dhe Radio Kosova Lirë, dritare e vetë me informatat të atyre viteve të luftës. Po ashtu, ansambli Shota në Nëdheqin Agron Bajrami dhe grupi muzikor lëntarë të Liris, që një mend ishën lëntarë të Liris, bënën punën më të mirë të mundshme në ato vite. Shok e ju tëftuar. LPK-ja do të organizojnë vazhdimësia dhe dy luftë, do të themeloj ushtrinë shlirimtarë të presheve në Beqë dhe Kujanos dhe ushtrinë shlirimtarë kombëtare për tjetuar firë në trojët tonë si gjithë popu i tjerë. Gjak e mundë dhe shumë sakrifica. Shokët, Profesori Fadli Veliu, Ali Ahmeti, Musa Gjaferi, Musa Demir, Jonus Musliu, Gjemajl Jashari, Shashir Shashiri, marrin nga LPK-ja dhe dyra të reja dhe nisën për luftë. Në luftime, në fush beteja, do të bijen Mënder, Ibrahim Fethullahu, Fatmir Ibishi, Komandantin Njazi Azemi, Shpend Mazreku, Fatim Limani, Komandant Tigri, Skedilaj Lagami, Komandant Shpendi, Djali Vetën, Lefter Picaj, Komandant Teli, nga Berati, Komandanti Mal Tahir Sinami,
Hyra e mini, mira, Naser, Ademi, pasën e nësush, e shumë të tjera. Me këtë përmbyllet një pjesë e lavdisë LPK-s si dhe realizimit të pjesëshën programit saj, duke më dashur që në këtë moment t'ja prishmi mirësim të manifestimi për situatën që mbretronë në troje tona kemi vëtëm të mesajë. Në vend të politikave klanore grupore, mes shqiptarë, të bëhet politikë kombëtare shkencore për shqiptarë. Orientimi dhe veprimi politik drejt bashkësisë evropiane të kaloj për mes Shqipërisë, e kursesi për mes Beogradit Barbaris Lave. Në rem e vlerësim meritor për familjet e të shmorëve dhe luftetarët të tri luftëve. Bashkimi bën fuqinë, përçarja sjellë mbrapshtim, robërim. Të ndërruar shok të veprimeve të përbashkëta atëtare, ju, që mbi supet e juaja bartët fatet e atëlejë, që nuk kursyet as shëndetin tuaj, as familjet e juaj, për të drejtën, mirësinë, lirinë. Ju jeni të mdhejë, dhe pa ju, s'kishtë si shkruaj historinë. Edhe pse jam i bindur, se përgjegjja juaj është të thjeshtë, ashtu si që ishtë të thjeshtë edhe vetë ju. Ju të thoni, ne bëmë të tyrë, ju, krenaria kombi, lavdi të rëndëve për lirinë, rrof popullu jynë heroinë i pamposhtë. Ju faleminderit. Falenderojmë shumë Murat Bityqi dhe ftojmë që ta merë fjallën Demir Reshiti. Të ndëruar familjar të dëshmorëve, të ndëruar antarë dhe përkrahës televizës popullore të Kosovës, të ndëruar misafir dhe veprimtar, organizator të këtij manifestimi. Ndihemi privilegjuar që më është ofruar mundësia që në emër të kryesisë së LPK-s të marr pjesë në këtë aktivitet dhe t'ju sjell përshëndetjet më të përzemërta nga ana e antarëve të kryesisë, por edhe aktivistëve dhe antarësisë së gjerë të LPK-s në Kosovë. Tri dekada jubilare të themelimit të LPK-s kërkojnë me një jubile tjetër të rëndësishëm 100 vjetorin e shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë etnike. LPK është lëvizje e cila bëri kthesa historike, jo vetëm në Kosovë, por në mbar territoret shqiptare. Në periudhën e re historike, rënjët e LPK-s filloi në kuvendin e lidhjes së Prizrenit, andaj LPK është vetëm një halkë në zinxhirin historik të gjeneratave, që brez pas brezi vazhduan zbatimin e programit kombëtar të lidhjes së Prizrenit. LPK për këto tri dekada të funksionimit ka luajtur rol krucial në shtyrjen përpara të proceseve historike të cilat kanë kulmuar me themelimin e ushtrisë lirimtare të Kosovës, ushtrisë lirimtare për Preshev me Dveçë Bujanos dhe ushtrisë lirimtare kombëtare në organizimin e luftës armatosur e cila rezultoi me shkirimin e vendit. Realisht, në këtë 100 vjetor të kremtimit të shpallit së pavarësisë së Shqipërisë etnike dhe në këtë 30 vjetor të themelimit të Lëvizjes Popullore të Kosovës, ne prisnim bashkimin e Republikës së Kosovës me Republikën e Shqipërisë e jo në thonë za lidhjet konfederale të Kosovës me Serbinë në përmet fusnota dhe që rikthejnë Kosovën 30 vite prapë. Zhvillimet e fundit në skenën politike në Kosovë, por edhe në Maqedoninë, Shqipëri të shmojnë se ne në ngellet edhe shumë punë për të bërë drejt realizimit të synime dhe programore të LPK-s që janë bashkimi i trojeve shqiptare në një shtetë të vetër. Por nuk do të ndalim në historinë e LPK-s, levizje kjo cila naturisht i pati ngritjet dhe dopsimet e saj, e,
Por çësë si unë betoj të gjitha sfidave duke u ringjallur si Feniksi edhe në momentet ku duke i se po përëndonte. Nga qërshori 1999, në përkene praktisën disa grupe që kryon parti tjera politike sepse lakmuan kabitjet e pushtetit akoma po pushtetit, duke kërkuar edhe shurin në NPK-s, ndërsa veprimtarët e devotshëm dhe idealistët e NPK-s vendosën që ta vazhdojnë ta zbatojnë programin e vetë deri në realizimin e tij të plot. Revizja popullore e Kosovës, që unë do ta quaja revizje për pavarësi kombëtare, ka një rrugë të gjatë nga themelimi. Ata që gjatë kësaj rrugë rrëzohen, NPK-ja do të ndihmoj të ngritën. Ata që nuk kanë më energjitën dhe ndalin, NPK-ja nuk mund t'i presë. Ata që provojnë të ndalin NPK-n dhe të ndështojnë nga se NPK-ja dhe të vazhdoj rrugën e vetë drejt lirisë dhe drejt bashkimit kombëtar. Në këtë rast ju bëj ftesë publike, ju vetëm antarëve dhe simpatizantëve të NPK-s, por edhe gjithë atyre që duan të vazhdojnë punën bashkë me ne, që të në bashkangjitën në rrugëtimin tonë të nisur që modi, sepse në përke para qëtë organizatën që gjithmonë e ka levizur që është jenë tonë për para, gjithmonë ku të bazuar në parimin e vetëvendosjes së popujve dhe jo në dëmë të tjerëve. Programi në përkes në fërmet ka manetën e shumë dëshmorëve të rëmë gjatë periudave të ndryshme pohore për shirim e bashkim kontarë. Gjëja më absurd është të pohot se LPK-ja ka kryer misionin. Në statutin e LPK-s, por edhe në dokumentet programore, thuhet qartë se LPK-ja objektiv kryesor e ka bashkimin kombëtar. Jo dini se LPK-ja ka hartuar një projekt për krijimin e Unionit Shqipëri-Kosovë dhe janë bërë hapa të rëndësishëm drejt realizimit të këtij projekti. LPK-ja në nëntor të vitit 2003 e ka dorëzuar në Kuvendin e Kosovës peticionin në nënshkruar nga 25.980 qytetarë të Kosovës me kërkesë që Kuvendi të shqyrtoj në seancë plenare krijimin e Unionit Shqipëri-Kosovë. Ky peticion ka kaluar në për komisionet e Kuvendit dhe është vlerësuar si legjitim, por për fat të keq sot asaj dite nuk është vendosur në rendite për diskutim në Kuvend. Konsideroj se LPK-ja ka obligim moral ndaj këtyre nënshkruesve, prandaj është tetë absurde të thuhet se LPK-ja ka kryer misionin. Të dashur bashkëtetar, shfrytëzoj rastin që më emër të kryesisë dhe antarësisë së LPK-s, por edhe në emrin tim personal, ju falenderoj për kontributin që keni dhënë dhe po jepni në vazhdimsi për mbajtjen gjallë të frymës revolucionare dhe të idealit të LPK-s. Ka dyshim se mërgata shqiptare e ka mbajtë për gjallë frimën e LPK-s dhe objektivat e saj për shënirim dhe bashkim kombëtar që nga themelimi i saj lëvizje në vitin 1982. Jam i vetëdijshëm se një pjesë e madhe antarëve dhe përqarasëve të LPK-s që veprojnë në mërgat janë të shqetësuar për zhvillimet e fundit në LPK dhe në Kosovë. Ju premtoj që me një angazhim të përbashkët, jo vetëm që do t'ja dalim të arruajmë LPK-n, por do të arrim të akthem dignitetin që për fat të kesh në periudat të caktuar, a jesh në përkembur nga element të caktuar. I ftoj nga këtu të gjitha ta që përkrahen misionin e shenjtë të bashkimit të kombit, që të na bashkohen sepse të bashkuar do të kemi më lehtë të rrugtojmë drejt bashkimit kombëtar. Mendoj se LPK-ja duhet të luajë rolin e unifikimit të tërë spektrit politik në mbar hapsirën gjeografike shqiptare, të cilën në objektivat e tyre programore kanë bashkimin e trojeve shqiptare në një shtetë të vetën në një Shqipëri naturale. Kryesia e LPK-s llogarit në mbështetjen e pakursyer të degës jashtë vendit dhe të gjithë veprimtarëve e veprimtarëve televizës të cilët në periudhat të caktuara kanë pushuar apo zbehur aktivitetin. Konsiderojmë se në LPK ka vend për të gjithë ata që duan Shqipërinë një dhe të pandarë. Lavdi të gjithë atyre që u sakrifikuan në idealin të LPK-s, lavdi të shmorën në të UÇK-s, rroft populli shqiptar, rroft Shqipëria etnike, urime 100 vjetori i shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë etnike, urime 30 vjetori i themelimit të LPK-s, miru ta kofshim në manifestime të tjera dhe fitore të reja. Faleminderit. Falenderojmë shumë para polsit, dhe tani
ftoj me s'kejnë shpenë dhe vishacër për të këndu një kongë për flamurin. Yeah.
foarte îndărută, eu prășândesc pe cine, în rad clar, familie e dășmornă, gestat, ușuric și întoară de Kosovës, dhe invalidet e saj dhe veteranit e saj, po i përshëndes, fat një përmunges modestie, edhe brefin e vitit 81 që e mërcit disa këtu u pam, të saj pranvere, e cila hapi një faqe të re, në historin e levizjes kombëtare, në gjysmën e 2 shekullit 20. Po mundohem t'i përmbahem asaj përshka më thamë dalë këtu evokimeve. Disa, nëse dëshrojmë t'jemi real, mund nëse nuk i zbek, nëse nuk i minjanën krejtë spaku, mund t'i zbek koha. Ka disa kujtime cilat, jo që nuk do të zhduken pas nuk zbehen për asë një vje flogu, e besoj për gjithë brezin e të botenishën se për buklin në përgjësi, po se po, 17 janari është një nga ato datat që asë nuk zbehet, asë kur nuk do të zhduken. Ne kishim pak më pështirë, në po aksirat e ngushtat kazanateve Jugoslave, po dhe në to Kosovës, kur ata gjendëshë në atë. Për diken e papritur krejtësish, për diken do shta pjesërish, po mandaten e morën në izolim, në lomën e izolimit në Nish, nga jo të rishka e vogën, nga zetën rilindja. Ishim 4, 30 djerë ishim të rinjë, 2 demonstrus, në demonstratën e drenasit tash, që kishtë organizuar komiteti i drenasit, cilin e kishtë themeluar para pak mujsh komiteti të shanë. Edhe një tjetër, nga rëtina në Deshani, drejnice duke a gjenishtë. Mundasht të le, besoni vehe në arësh, që të ndimoj atyre vepintarme, që ndoshta vetën emrën, u a kishin dëgjuar më përpara, qka ishte krejtë natyrshme. Një nga fjallet e urda të popullit tonë që i ka qëndru dhe do t'i qëndroj kohës ishte është falemush ma menë. U përpoqa ku a mush menë se është një godit që rrëndë atë kësë diskutohin, po ishte një akt heroik, po dhe në të kalurën kemi pasur të tima edhe rrugtimi do të vazhdojë. Të njëjtën gjendje e përjetuam si shumë të tjerë edhe për 3 plus 2-shin për heronjet Recep Mala e Nuhi Berisha. Gjithashtu në ato hapsirat e kushta. Gjithashtu u dashtë të përmbahëm edhe të japim tjerëve më të rinjë kurajëm se lufta për shërinë e vendit kërkon edhe sakrifisat të mëla, po ato do t'jenë gurë frymëzimi për të tjerë dhe gjithë një pushtusi dështojnë edhe në vitin 82, njënarin në 17 janarin e vitit 82. Dështoj se Jusufi, Kadriu e Bardoshi ngritën në emblema
kombit që nxitën dhe frymzuan brezat e tërë për bashkuar rrugën e tyre. E njëjta mund thuhet edhe për atë 19 janarin për rënien heroike të Recep Malës e të Numi Berishës. Dështoj edhe aty, se edhe ata u banë kur frymzimin që ranë me pushë në dorë kundër pushtusit edhe të tjerë e të tjerë dërisa arritën të formimi ushtrisë shkrimtare të Kosovës e cila dha bitë më përshuar që nga 5 marsi me bobejnë e prekafit e dëri në fund kur pushtusi u largua nga Troja tonë. 17 janari është thameli i bashkimit të forcave kombëtare. 17 shkurti e ai 15 maj janë punë teknike dhe me ka patur të pëdur të zhvlerësoj atë punë që banë. Po thameli i bashkimit e organizatave të drejtpërdrejshme është 17 shkurti, 17 janari dhe asnjë formacion kombëtar që ngrit nga periudha e ripushtimit që e quanin çlirim nuk ka një temel më shkëlqyer e më heroik. Lavdi të gjithë dëshmorëve që ranë në atarë në apel për shërimin e Trojëve tona etnike. Rovë bashkimi popullit shqiptarë. Faleminderit. Falenderojmë shumë profesorit. Në vazhdim japim fjalën Bedri Isjamit. Nuk të kisha njohur Jashar Salion dhe David Hoxha.
Më përsëri do kisha një mangësi një edukim. Nuk do kisha një orin asë kontra në apokëtin rejtë. Po dhe jetë shime do i kumonin portretet e të njëzve që u sakrifikuar për Kosovën me vetjet notë. Nuk do kisha një orin shumë e shumë njerës të cilat dhanë jetën e tyre për Kosovën. Kur hyra në vizë, në vitin 1993, ishe një gazetar i cili njëhet si do këdo, mirë apo kejsë, në disa troje, nga Shkodra ku isha linur e deri Sarandë në Shkodë në gazetë. Devizja për i të mundur që shkrimet, në nime, të vete mija, për hapëshin jo vetëm atë ku isha linur, për në aty ku ishte bërë jetesa i në dytë, vendinja i në dytë, qoftë Dremitë, qoftë Pejë, qoftë në Drenas, qoftë në Dhatë, qoftë në Shatë, në cila vendë. Pra dhe me falenderoj Devizjen me gjithë forcën e shpirtit. Të gjithë ne, që një mënyrë ose një mënyrë tjetër, kemi qenë antarë Devizjes, që kemi qenë pjesë të saj, duhet ta kemi përndër të madhë që kemi qenë natë organizatë. Natë organizatë e cila mëroj boshën e gjerave, mëroj kapën e gjerave për Kosovën dhe për të Shqipërinë. Pra dhe me falenderoj Devizjen, alla para të Shqipërinë për kombitere. Qopë se nuk do të kishë, Levizje popullonet Kosovës janë plëtsisht bimë, sot nuk do t'ishin Kosovë tjere. Në qërë që nuk do t'ishin 10 miljarisha, që rëzhe Mane, në Iberisha, Afrim Gjitia, Pari Pasliu, Vlezi Sulejmani, Luan Haredinaj, Shkerzen Haredinaj, Muj Krasnici, nuk do t'ishin sot Kosovë tjere dhe pavarë. Një miki imi, Gjarahesh Shpahiu, si të thashë në një takim e parë, me tha ku kishtë qenë në Kosovë, kishtë parë shtatore në qenë përëzit. Në bytë dhe tha, që është shtatore me shë Prishtines, që fa bërë një njëri? Kjo dukë shtatore a malë. Kur i tregova që ku shishtë qenë përëzit, dhe që kishtë bërë qenë përëzit, a i fanonimin tjetër, kjo shtatore qenë nga vogën për të njëri ka shtë malë. Puna e Devizjes i ngjan jetës së Zahirit, i ngjan jetës së Adel Jasharit, i ngjan jetës së Drevicës, i ngjan jetës së Vlogjanit, i ngjan jetës që fushbe tere ku ka shkete u shkete shkriptare për shumë. Êshtë dukër e vogën, po ka bërë punë të vogën. Êshtë dukër e palovërishme, po ka ndurë goshtën e kohës për shkriptare. Jo me të nesimi të kemi qenë në Devizje dhe jemi të Devizjes për shpirë dhe në zërë. Por as kujt nuk i lejohet të harrojë. Pikrish ma unisën këtë djetë. Unisën pikrish nga 17 janari i vitit 1982. Unisën nga gjakën, dhe nuk do atë avaj kur, gjakën dhe shporë. Gjakën atyre që fjunë vetishëm për njërinë e Kosovës. Du të avullë të fjallë në teste me një kujtim të kimin vetjakë. Ka gjenë 3 marës i vitit 1998, kur për herë parë dhe të fundit një time, jenë takuar me Lirë Kunoshevci. Lirë Kunoshevci atëherë kishtë një vajzë vogën, Mosjof Shagabim që e Nertida, dhe në 5 mars kishtë e ditinë. E maj nëtë se të ta pas vitit, vajzë a ime ka ditinë. I thashtë të rritet, dhe të pahet në një Kosovë, pat një nusë e mundë, ishte ideja ime si pojtë. Tha nuk është gjahë vajzë a ime pa pas Kosovë e nusë. Për këte e dhanë jetën djetë e Kosovës. Për qenë Kosovë a nusë, dhe do më shdo, një ditë nga gjakë që e zërëmë, aje do të bëjë në shusë e deshën ata. Fidëmisht, me një pjesë Shqipërije, dhe brezhi që do të bëjë, në është rejënë dhe të bëjë Shqipërije bashkuar, se nuk ka rrugë tjetër. Kjo është e vetë një rrugë për të nësë abirë të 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 Në mesin tonë kemi shumë veprimtarë. Një ndër themeluset e para të LPK-s është edhe Saime Isuk Zeta. E ftojmë ta merr fjalën të shpalos kujtime të asaj kohë. Thank you.
të dashura familje të dëshmorëve, të dashur bashkëgëmimtarë e bashkëgëmimtare, të dashur bashkëdhetarë, vlezër e motra. Së pari, përshëndes dhe falenderoj organizatorët e këtij gabimi në 30-tetorën e frymimit të Lëvizjes Popullore të Kosovës. Në paraqitjen e prezantuesës u paraqita si njëra nga aktivistët e LPK-s ose themeluesit e LPK-s. Në fakt, themeluesit e LPK-s janë vëllezërit Gërvalla dhe Kavrizek. Është gjatë në tyre. Është gjatë në tyre, është vepra tyre, janë pasardësit e tyre, është gjaku i shumë dëshmorëve që nga regjit Malaj, Luhi Berisha dhe gjithë herojnë e më voqëm të UÇK-s. Para ca ditësh në një emision televiziv të televizionit shqiptar, një piktor përmendi aty tha se unë kam bërë piktura për gjithë njerëzit, po vajzat e mija sarita t'i pikturoj kurë. Pse? Sepse kisha shumë emocione. Edhe unë sot shumë kam emocione dhe s'po mund të flasë për njerëzit me cilët jam lidhur shumë. I faleminderit. Zahije Bajramit. Të nderuar dhe të dashura familje të dëshmorëve, të nderuar invalidë të luftës, të nderuar pjesëmorës të tre luftave të popullit shqiptar, të nderuar bashkëdhetarë, pjesëmarrja juaj masive jo vetëm që e nderon punën 30 vjeçare të Lëvizjes Popullore të Kosovës, por edhe ka madhështuar këtë shëndit të 30 vjetorit. Unë dole të përshëndes në pamundësi për të ardhë dhe për të marrë pjesë dhe fizikisht në këtë 30 vjetor të kryetarit Fazil Eliut për kohë të gjatë në emër të sekretarit të përgjithshëm të Lëvizjes Popullore të Kosovës të Evron Zhimalit
t'ju përshëndes vëllazërisht dhe ngrohtësisht duke juruar një rrugëtim edhe më të tjeshëm në realizim të programit Televizisë Popullore të Kosovës. Nuk të të zgjas shumë, për arsye se para zërit të topit, zëri pushkës nuk ndihet shumë. Po them këtë, sepse zëri i profesorit të ndëruar Hasan Kaqës, zëri të Dris Kamit, sa i një subit dhe parafolës dhe tjerë për moshtë zërit që ka jehonën të topit. Jeta e juaj që i një këtu në sot, jesa dërmuse, dhe jeta gjithë vëprimtarëve të LPK-s ishte një shembull tipik në mesin e vjetra e mira ndërgjimtarëve, të cilët në radhë të parë kishin qështën kombëtare, qëndrimin e Kosovës, në radhë të dytë kishin shoqërinë dhe familjen, në radhë të fundit kishin interesin e vetë personal. Edhe pse jetoni në Evropë, në Zvicër, mendjet dhe zemrën e kishin tek vëllezër dhe motër të bashkuar në Kosovë për të bërë rezistencë aktive. Nuk do të ndalen se do turi me mijë kilometra për të ndërgjegjësuar dhe për të ndërgjegjësuar bashkëdhetarët në rrugën e qëndrimit të Kosovës. Lëvizja Popullore e Kosovës, gjatë këtyre 30 viteve të funksionimit të saj, gjatë gjithë kohës ka kontribuar për lirin dhe qëndrimin e vendit. Lëvizja Popullore e Kosovës është ajo që e themeloj forcën në sharake pa fusnot të quajtur ushtria qëndrimtare e Kosovës. Lëvizja Popullore e Kosovës se ka themelu ushtrinë qëndrimtare e Kosovës. Ajo ka organizuar politikisht, ajo ka mbështetur moralisht dhe në mënyrë financiare, ajo ka mbështetur edhe konkretisht me antarë të vetë. Prandaj, Lëvizja Popullore e Kosovës do të mbetet për jetë e në kujtesën dhe historinë e popullit, sepse shumë aktivistë e saj kanë rënë heroikisht për qëndrimin e vendit. Për realizimin e programit afat shkurt dhe atë afat gjatë dhe bashkimin e trojës qytetarë. Për të mos ju mërzitur shumë, edhe njëherë përshëndes në emër të Fazlive Liut dhe në emër të Enver Xhemalit, duke uruar shëndet dhe duke uruar që në rrugtime si për të dalim faqeqarë si që dolem të tjerën paranesh. Faleminderit. Dhe familjes jashari u shkruan shumë bakqe, u kënduan shumë kam. Unë kam gjetë një poezi të shkruar nga Bedris Jami në atë kohë kryetar i LPK-s në diasporë. Mos më thoni se tiq, mos më thoni se nuk është ma, i miri dhe i bukri nanas, është në sejnë të shumë. Mos më thoni se ku i morën ljumpa, në nartin, në traron, qenëm rëzhur dhe gjakut si përlumba, qenëm si vërku që të mbi të bomba. Mos më thoni se zjema, do të apes të këpravi tëmës, e aji do të vi si që të një, si kur të ladi pranë tëmës. Do të vi si agimi ditës, zemre nanës do të vi, i pastër si resja gripës, ma gjepës si fëmi. Mos më thoni, se tash jam e vetër, se kam betur fidikat, mos më thoni. A i do të vi me shokët neve, te këdo ma nëmas, e të thoni. Mos më thoni, se ti që ti. A ju vra, kjo është diqka tjetër, në rrugën e lirisë për ku ishte njësër, dikush do të pritej, pa tjetër. Thank you.
doqë të t'binte e kishte një nërë, cili do prej tyre është edhe në birë, se qka rëmë për Kosovë në plumë një rëmë, një jetë është pak për të shkrië. Mos më tonë, asë që mos më tonë, a i të të virisht asë i aku i ditës, hapë një sytë të shikoni, a i është bi pjeshke të drenicës. Që t'ja dorëzoj një dokument të demonstratave të vitit 1998 të LPK-s, kryetarit të denjë sërë vendit për atë vëmyqi për arkivin e LPK-s. Kemi shumë dokumente tona në arkive, kjo do tjetë një emblem në ato dokumente. Jam shumë me njës, faleminderit. Thank you.
Oh,
Besoj se jeni të atë përnaqë. Mirë pafshim,